Me emetimin e pullës së parë postare shqiptare u konsolidua dhe shërbimi postar me identitet shqiptar, e cila ka qenë kurdoherë pjesë shprehse e identitetit ton kombëtar. Vetë udhaj gjatë dhe bukur e pullës është një pasuri e vyere jona. Si pasqyrë adekuate e historisë së popullit shqiptar, ajo ka patur përherë fytyrën e saj të papërsëritshme, portretin e vetë autentik. Ky portret filloi të skicohej më njëherë pas aktit madhor, shpalljes së pavarësisë më 28 nëntor 1912. Fillimisht me krijimin e shtetit të pavarur shqiptar për vetë rrethanat në të cilat ndodhej administrata e qeverisë Ismail Qemalit, vazhduan të ekzistojnë postat osmane. Madje ishin po ata nën punës që deri në maj 1913 përdorën vulat dhe pullat turke. Gjërat hynë në normalitet duke filluar nga 5 maj vitit 1913, kur u emetua dhe u vu në qarkullim pulla e parë kombëtare shqiptare. Qeveria Ismail Qemalit, duke patur në përbërje të saj si ministër të postave, intelektualin e njohur Lev Nosi, i kushtoi vëmendje të veçantë veprimtarisë postare përgjithsisht dhe emetimit të pullave posaçërisht. Vetëm në pak muaj të ekzistencës së saj, më 7 korrik 1913, qeveria e përkohshme e Vlorës bëri kërkesë për antarësim në bashkimin postar të përbotshëm, realizimi i së cilës zgjati më shumë se 8 vjet. Pikërisht në tetor të vitit 1922, Shqipëria u bë antare UPU-s. Por kështu, nisur nga nevojat teje të mëdha për pulla postare në fillimet e shtetit shqiptar, Ministria e Postave bëri zgjidhje shumë efektive dhe praktike. Brenda një periudhe 8 mujore, mars-dhjetor 1913, u emetuan 6 emisione pullash. Veç tirazhit shumë të ulët, sidomos për disa nga vlerat, rrallësia e këtyre pullave lidhet me ngjyrat e ndryshme të mbishtypjes: e zeza, ngjyra dominuese, e kaltërta, e kuqja, tulla dhe vjollca. Si në të gjitha shtetet e tjera dhe në Shqipëri, filatelia ka qenë pjesë e kulturës dhe e lidhur ngushtësisht me historinë. Këtë e dëshmon më së miri dhe periudha midis dy luftrave botërore. Kjo periudhë pasqyrohet në filateli me veçoritë e saj specifike. Ndërto mund të përmendim për shembull numrin e pakt të emisioneve të emetuara në vitet 1914-1919, pra gjatë luftës së parë botërore. Ato kanë qenë kryesisht emisione pullash lokale si në Shkodër, Korçë, Berat, Vlorë, Gjirokastër, Tepelen, Himar, Elbasan e të tjerë. Larmi emisionesh emetuan edhe fuqit ndërluftuese të luftës së parë botërore që pushtuan Shqipërinë. Këto emisione qarkullonin së bashku me vulat datare që mbajnë shkrime në gjuhët e këtyre fuqive pushtuese.